হ্যাঁ তো হ্যাঁ হাই দে সাইবু কুরেশ পাদিনিয়ানা কাকল Halili u shashtris krejte Edhe zemrës ti tha largov Shumë mërë unë e jetë, kështë jam tre mune Ale, shumë është pinë kaka Kështë më bukën o qështë ove? I që që shtu si vëzë e që? Bralli, mësë mi prekej O më falë zuj, më falë zuj Qështë mërë unë nuk u bëjë shumë me mend Menti me të qumë amati me dveshë shtu Pa atesha Me të pas pas Vezi Me të pas qumë ma herë që shtu me dveshë Nuk e kësha morë zemrën Për një me Pasha në herë A e mërë tash me kam tjitë Po është e jo Të kom tiri në telefoni kom thëllë shumë shpinë me njerë Po Ha, ti i këthona Po, po, unë i thash Unë i thash Që pa kesh një? Se po kesh tesh? Ani, ani, se m'ka thirë vetë E kom dhalë shama shpinë, këj ka dhalë shama shpinë Pude? Unë që atë ju m'kon Kom rajtë, e zoj, kom rajtë Se m'ka thirë vetë E kom shashtriz Tani kur m'ka thirë vetë pu e kom thonë, hajtë pu Okej E kom tu dhe kom shashtriz Dhe me thonë, ajo pas ka ikë pse e ke tu te Ju, ju Jo që e ka thirë halë Ju, oj, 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 ka dole bre Po me nëmë të qojnë e së në gjojnë ma mirë tash me qitë vesh, ja Ka dole bre, ka dole bre zuj He me se re djollin Ju mu se reja që dur t'i kam O, ti djollin U ko fjet Edhe unë jem shef të dija Po? Si u qu Qa shopin kërja dhe këma Aaaa, si fantozëm Qa po shprej u iki Qa shtu t'u shen Që kësht djollin A ti, ka lef shmir Oj zuj Po le, si ti e diso e në ka rajt kë Ha, lel Po mu se u ba me menta A më përmë tënë që nuk e thirë ma Si zemrë as një shpirt, as një loq Se thirë ma Oj, non Jo, po, ishë Po, harur, po, po, kejtë më kanë bëllë qëre kejtë a mirë A ty ishë mërë mirë Ishë pa zdojnë ma bëti mërë Unë e me të qumë e dvejës, shtu Ja, po të kalëzën, nuk ishë amartë u për dutën herë Të isha o halin Qëmë, qëmë, qëmë Se nuk mi din të aftësit e mija Qëfar aftësi të bukuris kam Si din Edhe me trunin... Sa po do më mush vena? Edhe trunin pak me të nëru, edhe ti më kompletuash. Halil, trunin jam s'ko nevoj për ndrime. Nga më tashti mu. A i në në kompenzim kështu? Qysh në kompenzim rëzuj? Trunët e mi, me thonë për një kërë. Trunët e tua për një kërë, po a di që as... Mi ndru kërë kërë. As një kadet nuk na vjen. Vjen, vjen. Valoj as kadetis vjen. Ti nuk e ki ide që ka mënë që këtë rrë një jam e bo Jo, për budalak pu, po për meqëm në isem Meqëm dhe? Që sa meqëm ka menu? A e kënotë se të ka lëzëm? O, loj, rënu, pëshin që të qika që të veshëm Bobe, që ai kërri adet shkon? Po, së në zdi Kadet, ljup, kadet O, në zdi se si, në kur nuk ju në veshë shtë Zuj He Hin veshë atë dimia tjera që i ki Edhe hin kap këtheju jetës normali, hajde ec Hajde të A i të bo e gora, po? Zuj! Heee! Tuki edhe të deja nuk janë qelë që zdi sa O një qeli mërë Dhe të mërë kapë shka qeli? Kush? One! Po dhe? One me qitë veshje, që kjo bukurime hinë të ljëpt? Qysh? Ku ke poti apo dollë? Ku mbeti Tuki edhe të deja? Ku mbeti Tuki dhe të deja Aaaa Kuri e ke zoja dimijat bashk me të shkun Aaaa Poj paj prej nuk e leon Kan! Tuki në asë Ju e vallohi jo? Pa sa do të mikëshyrë zikush e i ju? Të halil të hyna të banë mua bet me ta U të shushkom hi unë e kum nejt ka 4-5 ahat me ta Ja Bob A të tëjsa që si të qenë shërë kje prishe Nona me ime që të veshë zbonë Zbonë, më mushën e era Nuk banë asë se A me përshë që rritin si karatës kukën? Jo He këse e ki një Si karatës kukën ona me? Jo, kjo është jemi Kjo është veç i zujes Unë e heka zemrën për ty A da me këthyra? Ets mrena ku dër dimijat mi dhe shpejt Ja, gjigji Që të gjigji, ets mrena mi mrena A gjigj, be mës mi ndra dimijat O, ka dalë se pëti thej A, poqja Mrena O, alin Qus me mam shumë A di që ku më hup zemrën A, o, o Thank you.
Alo. Alo, fol me mua. Alo. O zemrë vetëm 5 minuta. 5 minuta. Alo. Halili utra nu. Alo. Po thë dhe zemrë në ne du. Tosh ju durën. Alo. Alo. O zemrë. Qështi e? A e mirë? Qëre, a dhe mëse të thira. Më t'ka aldzu që ploni. Tush, e ku se treha. Ploni ka funksionu një 100%. Total. Cudjan. Total. Alo ploni, që? Që? Alo plona. Po. Porzit nuk më pojtë shumë konë vesh. Me më pas po që shumë konë vesh o ishe tra nuk rejt. Po, aj halil hamomi, po sa, halil zeza, më ka ndru. Se më ka ndru kështu, po më ndrej, më tha vesh dinja, ta pe. Po te, apo menen që unë po kam qefa. Po pasha zotin, veç ty qështu që pët lem në vesh se mu jë. Jo, vala, pasha zotin jë. Qëre, na adit atë plonin që e botëm. Cilin? Tush bre! Na atë plonin që e botëm, që thash, i tham tushit, vjen tut. A je tut bile mirë, adin kur ka orët kështë kështu me tut. Po, po se më tha dhe djolli, më tha, tha ja kom tut dhe kom flakru, vet me veti, më ne i kom thonë që ashtë. Po, edhe Halili ka besu, se i thash ja kom qitë një kofe, ka më në një farë kofe temën, me do farë eksperimentër dhe sene. Sa po, se ki qitë dona? Tush bre! Se me tezët jam të full. Po me tezët. Zamër, cëllë të tezë o kam një zamër? Unë vetë mutërën te me thiri zamër. A, lënë e luqë. Po. Tush të poshtë! Po. Po, Halili ka besu. Po, ka menu që të kena lërguhën edhe tushe. Unë e sheshaj... Po. Unë e sheshaj që... që ndrëj. Po, paj, paj, ke kisha edhe në spianin, po e sheshon e vetë. Po, dalë. Ek ma shpejt sa së kom gju papuq e ftyrës. Dola. Tësh, këthe u bema papuqën. Jo, ma, boba. Bema papuqën, tësh. Po, boba, dhe. Tësh, bema papuqën. Ja, besë ke këtë budolo, kësë mervesh, për ku mervesh, këtë përshka e kam fjollën, në. Të është beha pa fuqen. Po. Prita. Mas ma. O, të është pa fuqen. Të është. Të është gjujta me pa fuqet tjetër. Qështë i qëtë punë budolla vetit. Qëre. Veç pak letë shkën të ushe dhe fuqen. Po shko më ta jo pëkomën tem. Më ta vesh papuqen. Më ta mothuot se papuqe zveshet. Unë jam princesha! Që ta ma në mro? Hajt! Hajt! Hajt budov! Hajt! Djoli Halilit! Qëre, qëre zemër se ta shune jam qëto vetë. Nga. Komplet ploni që e kena bo ka funksionu. Komplet adit pë. Halilit po menën që unë e ty... Pë. Po menen që unë edhe ti jena i dhnu. Edhe po menen që unë e ty nuk du. Aj, qërë, tash, sa do ke që më ke boj, ke orë të burin e me, jemu nu me ma morë burin e, ti qësh, apet bukurosh e je, për thamën e, unë vetë zotin zmoj me raj, ty hajde që për të raj, zotis rahët, nuk rahët valohi, unë për të kalëzë i drejt që e bukur je, po vesh është mirë. Qef, ka me dhone që është të mu vesh, po shka me bo, mu Halili nuk po mlen. Po, po dhe? Po, edhe qëre tash. Tash, Halili menën që ti e ikë, edhe nuk i mu këthy mu. E nga ma tash mu plonin dhe. Hajde ti këto. Po, që tash në edhe pak, hi, e ja këthaj bukën, po, ja këta i bukën, të hajtën që atë harqë. Po, edhe këqër Halilin këme zonë rënë.
un pic të oshit për t'kallëzaj, që na jena ko me provu fësona. E kom qitë në prezrani në honë. Po. Po. E tash të kur vjen këto, thuj Halilit. Halil. Nga mirë. Ku je konë? Pse së më ke thirë? Se, qëre, Halili ka bon aty, kur ju më kom i provu fustonat, bon e kishe për të thirë ty. Po, në shumë minjër e di, që nuk të ka thirë. Qëre, unë kështu duk në budalicë. Ja, unë duk në budalicë e modhe. A mos jam, mu qysh unë vinë informoltat, pa dosht unë e heq i dese ki. Qysh unë lidhen senet i dese ki, pse rri unë e qështu pa folë. Rri e qitë. Dije që që kjo qëtësia jam që ka që modhe dhe hëtë t'i shka. Pa pa dhe hëtë. A po a. Ha, pa dhe. Po, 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 në qikat, për, ata për palidhje njerës ma herës kanë thonë që femna është në dreqin shishe. Në atash, dreqin shishe është e vërtet që mujna me shti. Halilin su në shtina, po Halilin e shtina në kafaz. Ja është tim në kafaz, ja është tim në nohër të lëpt. Lëptin zeri për atyhet se kë budol mi ban lëpt, se kë është mazis e lupa, kë është vet lupa. Ky është lupa. Halil lupa. Në gëmë tash mu e mirë. Hajde ti këto, unë e për të presë. Unë vishë po hitë deri të gjonja. Pa e shka me bon, shka me bon e gëzume. Shka me bon. Po, nuk për mëj, s'për mëj, se s'për më gënë. Me më poti që shumë kone vishë si ku lirkë. Po su më lamë, më drej. Hajde me shta ti për më një mund shmenë, në ajë që shtu, besë unë e ja. Qëre, edhe që t'emër për një meta kështë shandru, mësme në që jam t'u t'a desht t'ke që në i qyqe, për për t'kallëzej që me që t'emër me bo me t'njoft në i kush, edhe mi thonë për shëndetje, që shjeja e mirë, në jam zemra, ata kishin, të në qysh zemra, që farë emre. Pleje në i qysh tjetër, që dënë t'alohon e t'andrej. Pa dhe. Pa dhe. Po, po të mire ki, të në komun dhëtë me shku me ndrua, mo, hajtë se ja bojnë a diqysh. Fë, hajtë, hajtë, hajtë që më pëhin të gjonja. A dhëmë të jopë cukin me full. Ma shurë dhe vishin, ani ka dalë më zbërtet, se s'me rejë pi telefonit. Hajtë, hajtë. Kitë putalitë dhe kja. Më që anë e me kry punë me Halilin, tani anë e di shka bajë. Shka baj me to. Harruve që i kena dy dyrë, na. Jo, a përgjendje sigurie se kur si dihet me hup mu cuke dhe të deja do të me hup Halilin. Cëk, oj të dihe! Jam të flet me Marimonga. Pasha zëten me Marimonga bre po flej bre. Se më hangren bre më hangren. E jam një alohet kju. Kuku! Kë ka dollë cuk jelë që deja pasha zëten. Po është që qëre paskën këtë ljupën tjetë. O Halil! Që e të bo bre zëvej? A po të vuk! E ljupa! Jesë më së më shërda. Që lef derëm? A ju qite? Ta këshavon qëto për ftyre. Oj, bogel. Halil, bogla. Valohet ti, je bogel. Qështu ka më thyrë? Gljota i herë. Het, hes, hes dilë kohë. Prej se ju qita gjove. Qire Marimonga, qire Marimonga, qire Marimonga, qire Marimonga. Parire për të vjerë. Ore. Era ljupë. Tu nejt me ty. Jo vëllo, me cukin. Ja, qëre Halil. Mes mi ofendo cukin edhe cedin. Oj, ljup. Ala, hile, halo janë qëta kumpira, qëta. Po. Kuh. Se bashkato peprik? I zemre së kom duke. Po, dhe pse peprik bashkato? Që të zuit. Keq. U më të kërmeni me të zuit. O, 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 o. O, Halil, bogla! Oj, ka qërët e knusit, mos më luj me kumpira.
Qëre, mësë ma ofendoj, Shamin, se unë di kejt me hek. Ka ne hek? Shamin. Jo, ty, vës të ke hek, në sot jam unë e gjallë. Ti, Shamin, ani t'mës? Nuk i me hek. T'mës, no, të një gjallë. Ani provu kur dush, pe provojmë. Ha. Apo merë hazë mund ftyra? Qa ki brëzuj, qa që që e qartë brëzuj? E pruna zemrën se do është e ti e je ka përshmi se largova. E thash më sëmë... Ti e ke largua? Po, unë e sëmë largua. Brava që dola. Ska gjojtë. E ke bon. E, tash, apete, apete, vallohi, shkoj e thirë edhe herë zemrë. A halila, ke ikë për hotër të amina? Po, vesh për ty e thirë. Për një mea, hajtë bambe. Kojke, pasha, ty, kojke. Kojke, co që mojke. E halin me bo me dikëne? Mo bre halile, mo bre halile, mo bre halile, mo sëmë le. Hajtë bre halile. O thëj ke flenë në kaqak të pulav. Thash more he, qas në kaqak. Po. Thash as në kaqak të pulav. Oh. As në pulat kaqakit. Sko nevoj, thash kërkon hec. Që ka të serioze u kon tema. E, po veç për ty. E ti sot që është ma banë mu kelli milli vishki mishka. Halil më falë. Se ma se e pas ke hi këti zemër një am falë. Shumë falë. Të kërkoj folje, bre, Halil. Shumë të kërkoj folje, pasha shpirtin tanë, shumë jam tu. Ja, tu uni keqë, di qësha adin që thash ka më, se ti e pas ke hik zemrën. Renci njerë dhe renci. Renci atë që, pa të nëzitë. A va, të diska? Kompira, me po, bon. Kompiri, kompiri. Kompiri, po, kompira me bon. E që të valoj, zuj? E, ase jo Halil, me ta boni pytje. Dy valoj, zuj. Po dhe se njove që ta bonu. Po. Shka kështë e bonë nëse ishë këthy zemrë apet? Kësh? Zemrë. Se kam atë në folë. A? Nuk existen ajo shansë. Shka kështë e bonë? Qa kështë posë me bonë? Kështë a tho, janë do kushte për mu këthy këtu. Qfarë kushte? A, tu e di une. Qfore? A, tu e di une, ja, ja. A edhe nëse me një familje s'ko fshetë si na? Ja, ja, po kushte që aja me të bojzë me ty. A, po. Mi qitë shumin. Pa shumë i nuk e lo me imra. Për një mea? Po. Sa dhe ishte me hitë dhe masoj mua. Aja të banë ty masoj, unë i bajasoj. Se përqo jo shkënë reciproke. Pa dhe? E. E tani, ajo mu, pa. Ti asoj, tani tushit ty. Tushit mu. E tushit? Tushit. Tushit s'ko nevoj për masoj, ajo karatist. Po. Ajo karatist. Këto për më pëlqen. Ajo gjithë me kojnë shkallë. Këto ekip mirë. E. Mirë ekip. Po sërse, në po këshim vjen. Hajtë, vallohi, kam me ta kalzu qefin dhe tani ban plonet e një jajetë. E kua qaj djoll? Uaj ti... He? Qajtë më fulbe, qajtë më fulbe. Jo, kesh të ikshur gunin në... Kam pikshur? Rumudonin. Kam pikshur? Grune Rumudonit. Grune Rumudonit, ane. Kepa e kese. Edhe hetë shko shpet përgjit nëj vua, nëj qëlla nëj sen hetë. Sko vu. Po për çka hama mi pimoj për të pulla? Po pipin tushin në nxes, ka dy. Tushin pipin buta? Po, në nxes e na kësham, dy në nxes, dy në kësham. Por e te pika një obile, zë diçka du të me hongë na? Shka me bon Halil ty be. A ke ka tu buk? Ju. Qysh? Ju. Halil, a mu unë e baj shumë shpejt bukën. Hajde, hajde hina mrena, ti këshur të vetë livizar, të pë, ti këshur të vetë livizar, unë e ta baj bukën shpejt. Hajde zuj. Hajde zuj. Halili ja. Ja be po, unë jam i vendës, unë jam burë, kur të thamë pu, pu. Këtë dhe. Këtë të rëshikë. Këtë të rëshikë, tani që edhe burat e rëshosin për njerë. E rëshosin burat, qësë e rëshosin burat? Ti të kaftër o kom irë mishti mrena? Po, kismet. Valoj po. Po, po. He. Sko më të vyë edhe pa kaftërëve qaj. Ha? Ha? Qa the zuj? Ja, thash kafturin kena me shti kismet. Po, kismet duhet se... Kismet, po. Kish bo be dimni, thë, ka me ordhë shumë i ftoft. O, t'ka shkrua. A, ljup, a, ljup, a, ljup, a, ljup, e, shpe... Vishti marrë dë speca do hudra dhe jo. Haj. Me ordhë zemë, thash zemë, ma shumë nuk du. Me t'ja kalzu këtina qefin, ta një qysh lunë këmë mu. U mësu me baltës, ka me kanë musin. Amo jo, me musja qëtë, le ta harran këto. Se pasha që të spetë. Pasha që të spetë. Mas e lonë fësha zotin vroft. Ha. Që. Aj me bo lojna me mu. Ku ke poti me bo aj lojna me mu. Ej. Adin qika kujna jam. Adin mutra kujna jam.
Nesër me dosht pak ja thirë vllaznin, lë me bojnë. Ti t'ja bëj bukën se gjina i shkriti. Pashtë edhe pak zemrave, janë kom u gzu, po aj se den. Aj nuk e den që ja kom bo me plan. O, zëtë shumë pas ka morë molli për këtë shpi, dysit mu pas kanë qërru. Alla, alla. Garantin mrena ata, po një herë s'po bëjzo. Shumë pas ka morë molli me po, alla. Këtë dëresh, nuk e di ku më qoj zotin të që përdu që ka të shënë. E më pruni zotin këtë fukar alla kështë. Po apet e du, diqysh e koha të zemrën e mirë. Edhe Zoja nuk është, edhe pse ma ka morë burrin, s'kolli dhe sa apet diqysh është e mirë. Më dhimët, se diqysh e ke po, qysh e lojnë me vesh me shamia. Erdhë kë. Bob! Të është? Rruje që aga. Shë ke libe marë t'i apet këtu? Qysh je? A i mirë? Shka ki lyp me ardha pe që tu ka zëmë? Zima dilin që fa që tu, në alu për në alu. Shka ki lyp me ardha pe që tu? Ku marë balat e Arilje se më ka mërë molli. Shima dhe Arilje, Arilje ko zojen. Edhe mu më ko zamen. Po jo se s'ko. Pëte. A i këti? Unë i ka së ututa prej te jo. Ani shka u këpëve apet, a që ki qaj drej që jam apet së sot që tu. Ani ta shë e mërë ma e fort, nuk tuta ta shë. Ko shë ma e fort? Po po e mërë ma e fort. Sha ki li mërë? Halel. O le, Halilin, me muje të fërë, që muje. Sha ki ardhë? Hej, a edhe në që nuk e mërë për ty, e mërë për Halilin, ne mërë hatë. Halilin e ka zojë, s'ka punë me ty. Shko pëtë e merë me bëbë tonin. O, s'ka më punë me bëbë tonin me ty. Halel. O, që muje, ki zojë. Zemër? Ku je mërë të? Zemër? Qa po banë? O... Non e ki... Ose kam nonën këtë kënë eke, pasha zivëten. Rëdham, një ka një të ndikë dhe tang, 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 qëm. Ishtë mërëna, mërëna, mërëna. Oj, nonë! Vësë një që më të të një, tja! Nonë! Hej! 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 Halla, halla. Oj, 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 O, atërës, po e kësë, qëtër, qëtër, ta bli një kullurë, o qenë, një kullurë me lesh ta bli, pasha, zivëte, hajdi këtë. Ruje që të dërën, mëse lena unë me dollë, o, ka për qatë, si gjemë, mëse lena unë me dollë, qenë, qashtë, qashtë rë, ta bli një kullurë me lesh. Zemër? Halër, qabune. Hajde që kina se po më vjen pak dille. O, ka dush, më ka dush. A do i qes perdet. Ku i mërë te? Që ka shpejt më arruve? Ku shka arru? Pasha, zëten. Nuk ka shantë hes. Atë më molle. Vesh njerë më boni një tirja, as vesh si që më këtonë. E di që jo më ka tutje, së më ka tutje, zdi që më feqë. Po më ka tutush, i vëlla e thot mbarë një kashti. O, i beri ljopes! O, i beri kundrës! Apo da kullore me lesh? Tja kullore me lesh! Oj, nërë! Ani ta ble, o, ta ble, o, pes, ta ble, po rejtë atë brebur, rejtë brebur! O, satë, satë... Zemre, zemre, ka dole që të njerë? Që video lëtë më ka tutë, e thëtë më barëpë më ka shti. O, aj, o, bre, aj, bobën e ka posë, hënë do në ljupë, vetë do në ljupë, atë nonë që e ko mrena, e ko krejtë ljupë, aj, s'ko ka delë. Mire ki. Po më pa halal. Jo halal ka të kartë. Që pasha zivët e peqa soj dite që e shku, o nuk jam vetë vetja. Pse? Nuk e di, asë nuk po më dilet kun, asë nuk po më hohet buka. Dhej se hongra dhe buk me i spes, është tina i spes, më buk hrap, ka hongra pak, po së... Nuk e di. Qa ke bo të këtë ku? Në këthy shumë që e shku, largimi vetë, mu më ka... Qa e tra në umëra e nërmajte? Hej,
Shpejt, shko te pula, shko te pula, këshyre e ka vun, shtinja gishtin pules edhe këshyre e ka vun. Dhe mas nëm, gudu shko këshyre e ka vun, këshyre e ka vun, tuk shi bobit. O, bet, qështu, ka cep te pula me shku e gishtin e këshyre e ka vun, liu, vre nga ta t'keshet, më skifaj. Skifaj, amo, ngëm qa vët tham. Nga i kja ju, the une nuk jam mo, halili vërtit. Asëm vëlla, shumë kum vujt. E nga isha me në tërë kur t'ishin. Sërin kong? Ani, bre, ani. Jeta pa mu, si halilin ti, kur s'ki me taku. Qëta nga isha? Edhe unë e kumë bujtë shumë. Pani, pse ike? Qa ke boti këtë ku? Kur gjo heq? U tuta se nuk i ka prej shefet. Po që do shtë më thirë mu në telefon. Po ku me thirë unë u tuta? Me kunë ti i mire dhe i me që mi morë, kishë shku i kështë thonë djeri të më thumë tutë. Po pa shatë tutë, pa e rej guës, nuk e lombe, zi kanë zërë. Që, këqyre, këqyre mi tranu pullën, bre? Për një vë, këqyre mi tranu një pullë. Ljo. Leko, bom! O, më se poqë! Lipe të tjetra, thuj. Këqyre të tjetra, pa thët zemra. E, që të valoj, zemr? Qa ki buti, ki shkuaj dojnë a ikona, heqa. Heq. Zuja, fa dollën dhe në shërë, thash, kur heq. Kur heq. Se qite heqa? Kur heq. Heq. Thash pa zamrën, une nuk dal. Nuk dal, nuk dal, nuk dal. Hebre bir. Hebre bir. Ik vale. Aj me ka qërit dy ikish. Dy? Po knusim aje i lu. O, qen bre. Ku bre që më hangrën bre më hangrën. O më hangrën bre. O pahirë. O ju më falë. Pasha zhut. A ljup, po i ljup. Aj, biri budalitë si e ti mërë qen. Vare pis. E kuna e më shonë të mërë? Jo bre, se tu kishë pas kopë një panel të heka. Po, a? E qështë që kështë të kaldu, thash pa zemrën, thash unë nuk dalë. Ti kërkën se dolë pa mu? As kushë s'ki bu? Kushë, sen, heqë. Vesh ku mbujt, ku mbujt. Aje du me morën në kisë me zujën e me shqit pak. Se... Ola nuk të shetë zujën e është të bërlëk matë. A të kaldëzëj? Jo, bre. Që për masi. Zoj. Hajde, Zoj, hajde. Më pas ka mërë molli dhe për ti me të po. Qështë? Mirë të. Më ka mërë molli, vala. Pasha zëtin edhe mu. Vesh pa. Qa ko, moj? Qa ki? A, ka mje. Mirë. Qështje, i zemër. Mirë, Zoj, te. Pritë njëri që pak. Hajt. O, zotë se e mirë, jim ka më mollë. Edhe te, ka me të qunë, shopin, ka me të bli, gjithë shka. Për një me. Po, kemi hek të shami, ja, të u farësani. Kësh me e shami? Hej, zonin të zonin. Ja, ta, qërë. Hej. Qërë, që pa thamë. Ani, okej, ta vërën i shami ty, më stani. Qo që këndur? Shami. Qo? Shami e qëtë në kry. Nëse dënë, qërë, ish pak. Po, zuj. Zemra Atë këmë kaldu në ty që nuk qesë shami. Fituava! Prima, bravo, Ljup! Atë këmë kaldu me fillem, unë nuk qesë shami. Që nuk qesë shami, bëllë duhe, po... Qërë mi qizme të kujkumoth? Po nosh, me qizme që, me qizme e nabonjejt. Veqë edhe zhujes, këna mi amor një por qizme. Pa mo pa shami, nuk të pranoj. Po, a? Bëllë duhe, po pa shami, nuk pranoj. Ndash, nëse më dënë mu, edhe unë e di që më dënë, që të shamin, për nërëshë s'ho. Zoj, lejtë në tira. Ej, kam dhej që une nuk e ho pa shami jetë s'manin. Qëre, shkej të bo. Qëve, tje që aki bo. A t'ka mërë mërë. A i kam dhejve që pa shami une s'ase jetë. Qëre, Hebre. Paraktina, futë, kam dhej të rëtije për të. Edhe një në zuna këshyra. Po. E më shilë të anonë dhe shilë blindurë. Së më jaton këti nga petë në syrë. Blindurë? Këti. Anonë më shilë. Këtë shumë që të një më njëve. E më bashkë. Qëka ka ka më lajë? Po t'ja përmledhëm fëtyrës. Po nga këta o zëgë i dhjo. A nuk e dhjive të më shilë të. O, edhbre. Ku ke poti? O, do petë kja. O, edhbre, se veç fëtyrë jetë o dhe edhbre. Boj me thej lamp, Ljup, a? Anit men! A, Ljup, a, Ljup! Ka bëndi dhe të samizë, mosëm shkënirë, va?
Që e bre për njës këtë shami se më gjitha, veç du se kur se kësha në gjitë. Qa shtu? A më se në gjitë o që që se stikë. Hej! Atë këmë thamë, o që është hamoni o në rështë zbongët. Pse Halil ka orda, a ke thirë të jako? Jo ty be, atë këmë thirë? Jo vëlla vetë këmë. A peshe? A peshe që nuk e këmë thirë? E kështë morë molli bëllë për mu. Unë një e kam që nuk rrë. Nuk rrën këtë heqë. Atë ka lëzaj se kjo është shumë i drejtë për drejtë, jena konë frizren, bje. Kuj një konë? Frizren. Kur, mëre? A këtë një, Halil? Qa botë në frizren? Jena konë një kena këshur dë fustona. Pua? E provë njo, e provë njo, e provë njo, e provë njo. O, pa e po, që shumë këqyrke, Halili. U knoqë, bre, u knoqë. Halil, pëse shkove atje? Se porren, Halili. Më tha kërko nuk jam konë, tha kom vujt për ty. Ha, valoj, pas ka rajt. Jo, për editash. Nga zemër se, qëre, sa dë, ku dë që më ke bo keqe, dhe në kohër, jemë në burë, në mamorë, unë apet janë fa, unë imbruj të emër. Halili, ka bo kishe për të thirë në telefon. Amo nuk t'ka thirë. Jo, unë e këmë thirë këta njëherë. Nuk t'ka thirë. Qështu kjo, e? Ma ka bo une ato më kur në qëtë shpi. A, pa, për ty kon vuj dhe i qëtashti. Po qëfar ti mëre, pa e po u shkytu hongër bok. Allah i lehe se qëtar kumpire. Pa gjumit mirë e bajke i dhe se ki. Njeri që vu njeri nuk ha nuk pen, nuk mën me flejt. Pa, me ndër kurtishën e kum ngu një kon nga ani. Po qëfar ti mëre, ka shku. Pesho, pesho. E ka ngu. Shopeng kë ki kon. E ka ngu mosen. Nuk ka shumë që janë përën që ke. Mosën e ka ngu, qatë shumë që ka vujtë për ty mosën e ka ngu. Që e sa mirë pa tre shamija? A po më rëndë mirë zoj? Po nërmanë. E kërësi me shami si pa shami. E për të halil e rrëtë. Hajde ma qështë. Hajde ma qështë. A frëvë të ashtë ati më. Po hajtë ka zemi një ati më. Në përëm qëpë një po dy javë qështë. Po a, hajtë këshuna një herë. O zët. O zët. Që tuk shini s'pot të kim? E kish bo pulla një vue, a mo kërkujnë e seo, po zamës. Që është zamës vuna? Jue. Shko që mrena? A të jepë? Jo, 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 shko që mrena, ju më sepë. Të jepë zamës. Jo, jo, që mrena. Të jepë zamës, du mjë allo zamës. A një leja që të të komë të dhe të një merë ka të shkënë. Zamës. Qa më të bomë, le? Leja vëlla të komë. Ta ja, për zamës. Jo, jo, nuk u zemi prik. Po lepe, jo, jo. Të shlesë kja shërë, të e butu ato. Qej ato shqitu? O të është, përshua që të qek i menën? Vue. O të është. Po Lidhje, që i apjo a Lidhje? Qe, Zoja. I Zoja se ki këta opi me. Qërë kënë e të Zoja? Me që si buqa u kruha Lidhje. Pa, kë zhugën kër e këm pas. Këm pas zhugën. E ka pas zhugën. Shumë keq. Unë e këm shnush. Ani Zoja blejtë najsen. Unë i thash ka me që zojën në Shopeng. Po, kena me shku bashkë, kena me shku. Ka mi blje fustona. Po, kësme. Sene. Opa, e po që shumë konë edhe është këjtë gangë, bre. Veq, konë këtë mundë që të mundë bashkën. Po. Ka me t'i blje një partë njëta. Veq, më nga ishin konë këtë mundë, pa e po i pota një por syza, qeta. I këm pos një por pantola, një setër. Ku është një ajtu? Zhgau në ra? Qasishne, e këm pos për mi. Ha? Nuk e dojnë kërkon? Ha? Halil, të kom thonë që femnat nuk bam një rajt të femnat... Kone rante? Po ka dole... Kone rante? Po ka dole se shpejo rajt valohet... Kone rante po të dhete... Që lehutin? Kone rante? E të momë një e që më ke mashtru ma ke bëk që lehutin edhe ma ke fut... Kone rante... Po ka dole... O, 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 o... Kone rante? Hej! Pasha, zhivo, që t'ja bëtë? Shka? Kini me po, që ka po që kjo në lindi? Ti që do kime fjajtë sonte, au fri! Ets! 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 Oj gro! Oj gro! Ets! Ets! Oj gro! Oj gro! Ets! Ati! O, me hek cukin edhe të din, se këmi... O, pasha, zhivo, ta rehe cukin edhe të din! Nuk ka bërë! Palo, e ti rehe! Luk, të dim, shkë shkellim! Lërgëm, lërgëm, lërgëm! Pasha, pasha, që atje kime fjajtje? Nërmanë mërë ti unë këshëm dënë? Që në zojnë e ke vro? Zojnë e ke vro? O, së marinë, se të bashkë. Lio pa atirë. Edhe këni me po që ako me boha lili. O, të qafën e tafsh. Zojnë e mira e dhe zemër. O, zojnë veqera shumë e kjeqe po vjenë. Hajde zojnë që atje. Rërështë, rërështë. Jo, se së po mojë. Mori, mos më ka për shami, Në duhet më përgatit për gjithë shka,
Sa e lili pali është fatë unë i bani. Pa shumë zotin, dy javë na hek pishtis. Uf, mi i pregas. Na bjen tri tjera këtu. Jo, vëlla, sa t'jem unë. Këtë ma të opë, shko kështë ka po bani. Këtë. Sa t'jem unë e gjollë, kë nuk gëzime t'a përgu asë një. Nga. Se shkel ma i qësë jashtë. O, së të t'je baba i ljopë. O, së t'je na dulçka njeke. Gëndi mu. Se kënë gudzën, me ta pru asë një se më kumë shtru më harët karate. Si ti bi dy avë që atyro. Jo, për ato dhe unë kumë shtru baskë. Futbol e me Ronaldo në mërë unë ju më konë. Për një me a? Po. E mirë, po ku rënë Ronaldo me ty bre? Nga. Oj, zoj, Ronaldo a dhe në gëshësht. A do mu shtu ti me mund të asha e kem një mision që do të përfungojnë bashkë. Po në ty du, po ti po grinjen. Më dënë ti mu, pasha zotin edhe unë ty du. Me Halilin tashmo jo më ashtu, po po du më ndohë. Jem të këqyrë, më ndohë, me përfundu më. Zoj, shumë je mirë. Evo, ta ho bre zemën bre. Krejtbe ta ho kështët. Unë të dua me që themër, më shumë se se cila femër. Por si tu këtë në fundi besove, fjallëve të mija. Që i shkon Halilit? Alloj, Halili s'ko faj që u dashuru. Aj, u në bol i kënaj. A dy në bol kënaj. Dhe lash, ajo shi këtë një mash. Prehen ka lash. Dela në bagash. Buke dhe harsi atëherë dhe tash. Këtë që në vim me një mesaj. Dhe lash, i kënaj bol që si kongë për me shtin kërëm. Po ty bes pesan gjume. Po, oj, zoj nuk jëmë të kongë me flejt. Po na me që si kongë flejna. Ja, me s'flejna me asë, jo, në, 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 s'flejna me asë njëve, ato jam vish në përvorën. Ajde, dhe na një tërë qështë, hajde këmë në një bashkë, duj dëmë ki bëndës. Ej, së me gjitha. Kanë! Bobën. Për një me kja. O, shkodjepe, shkodjepe, nga, nga, nga. Qani nga mush me gjithë dikone, këqërë. Këqërë, nga je mirë, nane. Shko, vë shgoje, prej shpi strëmëtore. Qëre, piqik, shko të ashtu është. Qoj njo, pulla petë. Shko të është. Êshtë njo që të një baldeske shurëmitit. Oj, ti se kisa e bukur është me bëha jo me ordë këtu pasha zotin. Po të kalë dhe që unë e ti kemë përfundu. Jo, bre, më stani në rëzotë. Se na dyja bashkë me njëve dyja së më shtyjo të asë njone. Qëre, nga mbreti mu. Êshtë e vërtit që femë nga gjithë sen, shë. Boba? Boba dhe? Qka? Jo, boba, boba. Po, boba? Po, boba. Boba? Në njërë tjetër. Kun? Atin altë. Për një me e kia? Te, ajo ora, ku kena i marë kompira. Hajtë se... A shkën me ngu, shkën të fuqë. Jo, jo, e për qofi, që shu që. Ani, s'ko lidhe, shkëm t'i ngoj që ka pithuin. Ma je pas ka për qofa, s'pët gjeni në otë, ja. Ju s'pëm vjenë se në gudzëm e vru në shpe. S'ko bre Halili kapacitet në ngëmbre ti mu. Tush, gëtu. Ja. Unë të bëlej akullore. Që unë edhe tushin kam ishti me doshtë shumë. Besa, edhe tushin kam ishti me doshtë shumë. Nga. Qëre, për një me unë e kam që... Njën! Të kom rejt, se su kom e kërkan, baba, se su në gjitha. Juhu! Hese mëse ashti këto këtina për hunë e mi dojtë për veshe. Hajde shkojmë e pim ka një kofë dhe ta ka dhe kështu muha betin fije për pej. A, lam e kënu një kongë. Apo e kënujmë rrugës, hajde. Se rrugë e gotë. Dujdum ki bensiz, jaralë ki bisin, ne allar ne gülersin, pilülü ki bisin, kanatı kırılmış, kuşlar ki bisin, beni bırakım gitti, böyle çekersin. Hay bu ne o izoyun ifade eder, bir yaşına kıtı. Po, hayde. Hayde. Kom i qitë një Instagram, fejnë bukë gjithë ka. A disa bukër e dole, hajde këshurëm. Kësh më shë atë? O, a disa njëri të shohin, këta VIP, a i krejtë, të këngëtore, të krejtë. Vip? Vip jo në qëto këngëtore, të aktore, të ajke, po? Edhe më këmë posë qefë që është të më bërë, hajde, një më rëna. Ta këmë blinë edhe rodë, gëtë. Po, zutë. O, hajde, krejtë. Unë e di që kofën e pinë qëtë pa shëqerë. Po, hajde. Po në A për do këtë nërmolle që kjo që uve nuk që shtë qëka të shëmë? Jo bre, këtë tha, ta kini me po që ako me bua Lili, po në se në zona për të modhe.
Po në jam të utu që ajë lo, po. Ku me di që ka bërën? Ullë, ullë, amë në mërë. Shka të bërë e pasha zotin se di e po. A i të dofë një të është në kënjet i halimin që shenë në ollë. A një bresë s'ko që ka bërën, kur të kështë shkolle e hollë? Ma i kallë, me në prutë tri tjera këto. Ose vish me në prutë shuremetit. A i dhe se një osa në dyja jena. Jo bre. Po ty be, a dhe po e mirë. Që edhe ti e shumë e bukur, pasha zotin po. Unë për ta prane e din që ma ka lënë. Edhe ti e shumë e bukur, vada. O i zoj edhe ti, halë ma e bukur sënë, po. Ty shambull halilit që të me zinë, që të shumë një atë. A më vesht? Që shtu si onë, edhe ka me dollë në shihër. Ka me që këna me vozit kërë. Për një me? Po. Në jesër këna me shku me morë një kërë, na. Po. Edhe po dollëm. Na jo të bordë, se i bordë më pëlqenë. Okej, bënë, që forë e dush? Unë e zgjive. A da? Unë e kam po, unë e kam edhe një kërë tani. Për një me? Po, po më kam mitë. Është si kaltër si ishën. Po, zutin. Po, valla. Unë e të qëjtë ju me zgjive, se unë e ndushti. Ani, jam të uqë të halili, shka kom në bënë. Qëre, unë budollën për një me e du. A mo qështu më ma të pru pasha zutin, nuk mëj, s'mëj. Edhe pasone, i ku m'ka këtë zuve që edhe dishka me bon e Elon. Elon. A Elonina dyat bashkë. Elona, valla. Elona. Ki mu m'vesh edhe mund qështë të minë me të. Njësër ki smet. Hrajle të bjen këndon, kur të shra dhe ty vesh. Ko mu trajnë. Ko mu trajnë. Sko me mju. Plus me kërë kur të në shojnë. Non, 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 non. He, këtu është. O, i, që i fej. Bobën. Po? E poshë. Do shku ka stacion autobusa. Po, valla, se sa është ura? Qëta shekon në gjoti linjen për në shku? Po, do shku baba, se në gjoti s'ka gojle. Baba në posh. Më dhe ma shumë pëtut nga pikalze në gjoti në Aysen. Nuk e di, valla, veç baba, do shku ka stacion autobusa. A? Pse në gjoti? Se njerë, shofer është i uni. E qka kom i kaldu në gjoti? Naj ondër, ose naj planja kaldzen. A ki full najsen me në gjotin tja? Kush mëre? Ti. Ju. Kur? Ta me bo non. Nuk e di. Oj non. Baba. Qëta është në gjotin shkon në shiher. E baba më zbëshkën dhe boldës ka rasisht. Aloj edhe mu më shkri me një. Po tush. Ta tush e vete për vete për. Më së mërzet. Oj zuj. Kap mërzet e më edhe ti se burin është të ta morë. Oj zuj. Ti zot më mërzi, po do të më bëhe fort e me buna një plan tjetër kundër asoj baldëskës nëse na bjen. Na jena të furta. E furta, ha, shko është ajo. Hajte, mës në bojë gojren. Ik, ik, ik se gjujta pa përqe. Ola dhe unë i qëta është ti. Sa tri. Petë mërë ik. Truku telefon në kry. Ik të është të gjujta. Ik se gjujta. Bemi pa përqe. Hajtë se unë shkajtë i marë i zuj. Pasha zotin Halili ka me në bodi shka që moj e men shka për tham, gjithë një që lej. Po amalje të bjen edhe na tani a ka lëzuj në asoj në venin kë e ko. Më skoj oj zuj. Zuj, hajdi shto afro për mija. Sone po jam fustan, oj zuj. Oj zuj bre. Më skoj se na ja dolim bashk. Më skoj edhe se i pak. Hajde ko në avro dyat. Eh, ti am kalzej cipin me tash. O, alo. Alo. Psi. Qa po vana, qa po vyna. Mërë, këtë mërë. He, e kam bre një halë të malë. Po. E di për të dalë të thira. Unë një shtë jam gotit të stacioni autobusave që dhe pak kam ejtë. Edhe, a mu nga më zate dikon e me full. U kry shpirt. U kry zemër. U kry. Haj. O sët, o kur. Haj.
Qam kal dhe qepin mu nahër. Ja, kur qepin.